I morëm bijat e fëmijën edhe në urte po shkojna krejt. Mirë e ki, mirë e ki, valla. Po po i marr mi bijat. S'di bre, po keshtar po edhe Artonit i jet hatri, se ai gjithë ka pas qef me ardh te Enisi. Ani jo ka kallxoj që qysh jeni knaq gjithë. Shumë mirë, valla, shumë mirë. Merr edhe Artonin. Po, po. Krejt i morëm, krejt. Po, de, po, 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 po. Po, ja marrë kombi, bile Artonin shkena me kombi, po s'pagujna kombit. Qe, sa mirë. Bravo. Ani do i Ano tham. ma mirë. Po qysh jo, Po, po, krejt merrni, fëmijën e merrni. krejt thuj. Merrni. Kqyre, ai vjet o kon banesë. E ka pas dy soba. Shty çfarë shtëpie ka? O, soba plot, plot. Qështu pro thërni krejt edhe masi është ashtu thërën telefon. Se mos pi ngushtojna, shkojna kallablla. Po, po, po. Haj, thërën telefon edhe Kismet po. po shkojmë valla. Kismet po, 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 do ta thirri. S'pe lanë që të kerr najherë, që bo? Shë ki me lanë, është Shta she lanë mas gjysore e shton shiu dhlomë me më Goja. S'ki flejt valla ty. Me thonë unë e pa, se nuk e di se moj men kur jam qu. Hej, sa mirë bënëm që e thërëm. Edhe i hekim gajle dy qysh, po edhe kështu po kam qef, sa.